Përshëndetje të dashur nxënës. Sot në matematikën në klasës së 5 do të flasim për temën përqindjet. Në këtë mësim, ju do të mësoni të jepni kuptimin e përqindjes, që do të thotë për çdo 100 pjesë të së tërës. Do të mësoni të shkruani përqindjen për çdo situatë të dhënë me figura dhe me numra. Gjithashtu, do të zbatoni kuptimin e përqindjes në zgjidhjen e situatave të ndryshme. Përqindje do të thotë për çdo 100. Simboli që përdoret për përqindjen është ky që shikoni në figurë dhe lexohet për 100. Rrujtoni pak me kujdes katrorët. Ktu na është dhënë një katror i madh, i cili është i ndarë në 100 katror të vegjël. Po të shikoni me kujdes, gjysma e këtij katrori të madh ose 50% e tij është e ngjyrosur me të kuqe. Pra, ndryshe, ne mund të themi 50 katror të vegjël nga 100 që është bërëndarja e këtij katrorit janë të ngjyrosur me ngjyrë të kuqe. Pra 50 të 100-at e ti, dhe lexohet 50% ose ndryshe 1/2 e këti katrori është ngjyrosur me të kuqe. Shikojmë katrorin tjetër. Përsëri është i ndarë në 100 pjesë që janë katror të vegjël të barabartë ndërmjet tyre. Po të shikojmë pjesën e ngjyrosur me ngjyrë blu, ajo është 25 katror të vegjël, që do të thotë 25 nga 100 katrorët e vegjël janë të ngjyrosur me ngjyrë blu, ose ndryshe, 25% të këtij katrori të madh është e ngjyrosur me ngjyrë blu, ose e thënë ndryshe, 1/4 e këtij katrori të madh është e ngjyrosur me ngjyrë blu. Pra ne mund ta interpretojmë në tre mënyra të ndryshme. Si 25 të 100-at e katrorit të madh janë ngjyrosur me blu, si 25% të katrorit të madh të ngjyrosura me blu, ose ndryshe si 1/4 e tij. Sepse ju e dini që 25 të 100-at, nëse e thjeshtojmë lart e poshtë me 25, do marrim një thyes të barabartë me të që është thyesa 1/4. Tani është rada juaj. Ju do të plotësoni ushtrimet në faqen e librit dhe më pas në fletën e punës për kace. Do të doja të ndalesha pak në ushtrimet e fletës së punës. Ushtrimi 1 i saj është i thjeshtë. Ju do duhet të ngjyrosni kutit e katrorit të madh të përmasave 10x10, aq sa tregon përqindja e dhënë. Në rastin A, 15%, që do të thotë 15 nga 100 katrorët e vegjël që ndodhen brenda katrorit të madh. Në rastin B, 20%, që do të thotë 20 të 100-at e katrorit të madh, ose ndryshe 20 katror të vegjël nga 100 që janë, po kështu dhe të rastit C, 1%, që do të thotë 1 të 100-ën e katrorit të madh, që do të thotë ndryshe 1 nga 100 katrorët e vegjël që ndodhen brenda katrorit të madh. Në ushtrimin 2, do të ngjyrosni pjesët e duhura të çdo figure sipas përqindjes së dhënë. Udhëzimi është ai i cili do të ndihmojë shumë për të zgjidhur ushtrimin 2. Udhëzimi thotë: kthe përqindje në një thyes dhe thjeshtoje atë. Në rastin A, e kemi 25%. E kthyer në thyes, do të bëj 25 të 100-at. E thjeshtuar, do të thotë, ta pjestojmë lart e poshtë me të njëjtin numër që të marrë një thyes të një vlefshme me thyesën e dhënë. Unë mund ta pjestoj numëruesin me 25, po kështu dhe emëruesin me 25. Dhe thyesa që marrë do t'jetë 1/4. Pra unë do ngjyros 1/4 e figurës në rastin A. Në rastin B, 20%,
Unë do t'a kthej në një thyes. Dhe për ta thjeshtuar, unë do t'a pjestoj lart e poshtë atë me 20. Dhe unë do marrë një thyes të një vlefshme me atë që është 2.5. Që do të thotë, unë do ngjyros 2 nga 5 petalet e lules që ndodhen këtu. Dhe në rastin së, 75% do të thotë, këtë do të tashtoni ju, është puna juaj. Në ushtrimin 3, kërkohet të plotësohen fjalit. Në rastin A, gjysma është e njëjtë me gjysma 100%-it, do të jetë e gjeni vetë. Në rastin B, një çerek është e njëjtë me, kujdes në rastin B, çerekun ne e dim që është 1/4. 1/4 e 100-ës, sa do të jetë? Ne dim të bëjmë veprimet në një barazim të tillë. 100 pjestim për 4, shumëzim për 1. Dhe nëse 100-ën e pjestojmë për 4, 25 her 1, 25. Atëherë, 1/4 e 100%-it na del 25%. Po kështu, ju do të veproni në rastin C dhe D. Pra ju do të gjeni 1/10 e 100-ës dhe 3/50 e 100-ës dhe të gjeni se sa përqind i takojnë se cilës. Në ushtrimin 4, do të gjeni 100% e 8 kg. Do të thotë, ne ta marim të gjithë sasin të plot. 100% e 8 kg do të jetë 8 kg. Në rastin B, 50% që i 20 metrave. 50% që i 20 metrave. Po flasim për ushtrimin 4. 50% që do të thotë 50/100 e 20-ës. Dhe ne këtë e gjejmë kollaj, që është 50% e 20-ës. Në ushtrimin 4, ju do të gjeni 100% e 8 kg. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që do ta marrim të gjithë sasinë të plot, 100% e saj. 100% që i 8 kg do të thotë që është 8 kg. Por ne mund të gjemi dhe në këtë mënyrë, 100% do të thotë 100/100 e 8-ës. Është e barabartë, 100 pjestim për 100, 1/8 pjestim për 1, her 1, 8, do të thotë 8 kg. Në rastin B, do të veprojmë kështu, kemi 50%, 50% që ne shkruajmë 50/100 e 20-ës. Atëherë ne mund të bëjmë thjeshtimin, 50-ën me 100 dhe del 1/2. Pra 1/2 e 20-ës duhet e barabartë me 20 pjestim për 2 shumëzim për 1. Dhe del 20 pjestim për 2, 10 her 1, 10. Atëherë 50% që i 20-ës totali 10. Kështu të veproni në rastin së, 1/100 e 2 litrave, do të gjeni se sa del, dhe në rastin dë, 10/100 e 75 lekve, do të gjeni se sa del. Është mirë që më parë të bëni thjeshtimet dhe të kryeni veprimet. Punë të mbarë. Faleminderit.